në pistat e hetimit funksioni I babait të viktimës apo jo? Po, ka lidhje vrasja me grupi hetimor po verifikohen të gjitha pistat e hetimit, të gjitha konfliktet, edhe ato më të vogla që nuk janë papërfillshme, domethënë, po trajtohen një nga një tani këto për shkak të sekretit hetimor nëse edhe për kaq informacion sa kam edhe unë si shefi sektorit rendet domethënë thjesht. E kuptoj. Karamuço, në gjykimin tënd me aq informacione statistike është një është nga pistat detyra e babait të policisë kriminale në ndritimin e prokurorisë që të gjitha pistat do të kalojnë në skaner, do të kontrollohen, do të verifikohen, do kryqëzohen të dhënat. Sepse një detyrë kryesore është motivi. Po. Kështu që por megjithatë në rastet e personave që kanë pasur një funksion të rëndësishëm, po njëkohësisht edhe të rrezikshëm për shkak të përplasjeve me vendimarrje që kanë dhënë funksion shtetëror ndaj bandave të caktuara, nuk fillon më njëherë me vrasje. Pra ka kërcënime të vazhdueshme, ka shantazhe të vazhdueshme, e pastaj ka fotografi, siç kemi parë, gjithë këto vite, të fëmijëve që hyrçohen etj., po këto më shumë janë gjatë detyrës. Mbas I mbaron detyrën ti, minimizohet shumë, po patjetër, minimizohet shumë mundësia që këta të fillojnë të takmeren e të bëhen kështu me radhë. Dhe nëse do kishte pasur gjë, babai I të nderit sigurisht që do të ishte referuar institucioneve, do kishte bërë kallëzim sepse ai është në fund një ish gjyqtar dhe jurist dhe I kupton shumë mirë që edhe në momentin kur nuk do t'i bëjë të mëdha, duhet lërë gjurmë diku patjetër. Me anë të shkresave, me anë të kallëzimeve konkrete, me anë të njoftimeve dhe informacioneve që I bën policisë shtetit. Qoftë edhe për marrjen në ruajtje dhe në mbrojtje. Okej, okay, Anduena? Po, jam dakord sepse okej, okay, dënimet që kanë dhënë Gjyqtari ka dënuar Emiliano Shumazin, është një histori e shkuar. Salvatore Leticia që është antar I Kamorras. Po, po janë, është një histori e shkuar. Pra, janë disa grupe kriminale të cilët e kanë humbur efikasitetin e tyre, pavarësisht përpjekjeve që bëhen etj. Unë nuk besoj që pozicioni që ka dhe pozita që ka pas gjyqtari mund të ketë ndikuar në ose mund të jetë një motiv për ngjarjen e djeshme. Unë e thash që fakti që viktima është përfshirë në një konflikt me një nga grupet rivale të Ervis Martinajt, që janë pothuese aktiv dhe ende të pa zbuluar nga drejtësia dhe nga prokuroria dhe nga Shqipëria, nga prokuroria shqiptare, le të themi nga policia shqiptare, kam bindjen që fakti që po mësoj prej zotërisë që nuk ka patur asnjë denoncim nga ana e tij për një konflikt të tillë fizik, do të thotë që gjëja është më e thellë. Dhe raportet që krijohen pra mes grupeve kriminale edhe për nga mosha, po ta gjykojmë, viktima është një ndjerje është një moshë shumë e re, për të qenë kaq I përfshirë në afera kriminale, në veprimtari të palishme etj. Pra duhet parë dhe mënyra ku punonte me kë lidhej, me kë frekuentohej, ku I kishte të mirat, ku I merrte të mirat materiale, gjendja e tij ekonomike, nga rrithte, etj. Për të parë nëse burimi I financimit, pra burimi I ekonomik I këtij individi, kishte apo nuk kishte lidhje me veprimtari dhe grupe kriminale, të cilat janë aktualisht që flasim janë njerëz me shumë precedente dhe janë shumë të rrezikshëm. Edhe pse unë e posedoj emrin, unë nuk guxoj ta them. Doja të të pyesja në fakt. Po pikërisht për shkak të nuk e the për të dytën herë. Faktit që ata janë njerëz të cilët njihen shumë mirë nga policia. I din policët, e din shumë mirë dhe për konfliktin që ka patur. E din dhe kush ka qenë njeriu që e ka goditur me qytën e. E di policia? Po, e di. Nëse nuk e ka raportuar indirekt. Ne flasim për viktimë të të ndirit, po mbas ai është vërtet viktimë e këtij shteti ose pamundësisë për të mbrojtur. Se në fund fundit është një djalë I një gjyqtari dhe djalë I një gjyqtari mund të rritet me të mira materiale, me të mira ekonomike, me të mira ku diun të arsimimit, të mundësive të tjera tjera, por nuk mund të jetë një viktimë I një grupi apo I përplasjeve të disa grupeve. Po mirë, ti thua e di policia, po nëse I ndjeri nuk e ka raportuar, nuk ka denoncuar në polici? Po nëse ka qenë dhe me punojës policie dhe mund ta ketë folur me ta dhe nuk ka patur mënyra të tjera për ta pasi e ka ndjerë veten në rrezik, të gjitha janë të mundura. Të gjitha janë të mundura. Të gjitha janë të mundura. Se, okej, tashi, ai e di të vërtetën dhe të vërtetën ai e ka marrë me vete, po problemi është që
Ky është fakt që ai është konfliktuar. Nëse njerëz të tjerë që kanë patur probleme me viktimën e kanë shfrytzuar këtë rast, mbase se këtu janë të gjitha pistat dhe janë të gjitha dyshimet që ngrihen, mund ta kenë shfrytzuar këtë rastin e konfliktit për të fshehur duart dhe për të marrë hakun e tyre, sepse hakmarrja është pista kryesore në këtë hetim. Hakmarrja. Hakmarrja. Hakmarrja për shkak të? Kjo nuk dihet. Nuk e dim, nuk e themi dot, nëse për shkak të babait. Burimin e hakmarrjes nuk e dim. Nuk e dim ende. Dim që një vrasje e tillë, unë besoj që është një vrasje me pagesë e kryer të ardhur nga jashtë. Në fakt doja ta pyesja Karamuçën, se dhe për vrasjen e biznesmenit Eduard Reçit të enten që kaloi që e folëm, ju zoti Karamuço that me sa duket për vetë mënyrën se si është organizuar vrasja mund të jenë vrasës të ardhur nga jashtë, vrasës me pagesë. Po në këtë rast mund të jenë të tillë? Jo, kjo është një vrasje më thjeshtë se ajo. Më thjeshtë se ajo. Ajo është më sofistikuar. Ja, ja, ishte shumë më organizuar se kjo me fishek zjarre, me pusht posaçme, me pozicione të caktuara, e cila ka ngelur është ende aktualisht që flasim. Ende me element perfeksionit. Pra nuk po gjejnë gjurmët e vërtetë që të çojnë tek autorët. Ende. Sigurisht që ngjarje nuk akte kriminale nuk ka perfekte. Por varet në çast stadi e tij që po e heton dhe çfarë gjurmë është ke gjetur. Se kërkon edhe teknologjia, kërkon edhe aparatura, kërkon edhe njerëz që ta bëjnë këtë. Vet drejtori i përgjithshëm i policisë shteti përpara disa ditësh tha që ne kemi probleme me policinë kriminale. Jo të gjithë janë të aftë të menaxhojnë një vend ngjarje edhe të shkojnë aty ku duhet, të shikojnë pistë konkrete, të mbledhin gjitha provat e kështu me radhë. Ne as doshëm në disa vende ngjarje që të rikthehemi sërish, vetëm se s'janë bërë detyrat që janë lënë fillimisht. Kështu që të gjitha këto janë një, por kjo është një ngjarje më thjeshtë, absolutisht. Kjo është një ngjarje nga këto standardet që ne jemi mësuar të dëgjojmë. Afrohesh e godet makinën, ikën e djeg dhe humb gjurmë. Dhe humb gjurmë. Patjetër. Edhe gjithë këtu burimi i parë, i gjithë informacionet që verifikohet janë kamerat e sigurisë. Targa ku shkoi mjeti, ku shkoi mjeti etj. Edhe nganjëherë kemi qelluar që i kemi zbuluar dhe nëpërmjet këtyre, sidomos ngjarjen e fushkrujës, mos gaboj, që u gjetën personat. Pse? Sepse bën një gabim në një trajektore që ndoqën në një segment rrugor, dhe aty u filmuan. Po tani këta janë bërë, shikoni, nga ngjarja në ngjarje, nga vrasja në vrasje. Po. Nuk na dëgjojnë vetëm publiku i thjeshtë, na dëgjojnë edhe këta vet. Dhe fillojnë lënë detyra çdo bëjmë ta përmirësojmë herën tjetër. Sepse ai nëse do kishte ulur strehën e makinës brenda të diellit, ai grup sot nuk do ishte kap. Po u kap sepse nuk e fshehu fytyrën. Që tani i ke të gjithë me tani i ke të gjithë me strekta, po tani ja tregova. Ke të gjithë me kapele, të gjithë kështu, po patjetër se këta e bëjnë edhe në rastin e fundit. Kan ulur strehën. Ne kemi disa raste që e ulin strehën sepse e din këtë. Po policia po mendon për një tjetër se kështu është ajo. Ata bëjnë diçka dhe pastaj bëhet një hap tjetër nga pjesa teknologjike se çfarë ndjek policia për ti identifikuar. Dhe ta ulin strehën sa duan edhe për ca kohë. Nuk do ta ulin dot më se nuk do t'ju shpërbej për asgjë. Pa dhënë detaje të sekreteve se çfarë po investon policia. Okej. Okay. Mirë, kryekomisar, meqense e përmendi Karamuço, jo, në fakt e përmendëm gjithë vrasjen e para 6 ditëve në qendër të Tiranës. Ka të dhëna të reja atje? Se Karamuço e përshkroi si një vrasje shumë të sofistikuar, aq sa është e vështirë të shkohet deri te autori. Keni mundur ju të shkoni? Në fakt unë nuk jam i përfshirë në atë grupet timore. Në atë grupet timore, okay. Nuk e di çfarë. Mirë, megjithatë, ajo që na bën përshtypje, meqense jemi ende te vrasja pa kaluar tek ngjarja e dytë që është vrasja e 14 vjeçarit, ajo që të bën përshtypje në dy ngjarje të njëpasnjëshme vetëm brenda 5-6 ditëve, është fakti që krimi nuk po vret vetëm në periferi, siç jemi mësuar ne ta shohim në zona të largëta, po përmend Dobraçin në këtë rast. Shkodrës edhe këtë e kemi trajtuar. Po godet në zemër të Tiranës, në zona shumë të populluara edhe të frekuentuara. Dhe në orare madje ku ka edhe ende qarkullim. Tani si ka mundësi, ku është policia në këtë rast? A është në rënje të lirë siç thot zoti Rexhepi? Çfarë po ndodh këtu? Ka marrë krah krimi? Po godet edhe në kryeqytet? Krimet edhe do të ndodhen, nuk është të thënë, megjithatë këto dy ngjarje bashkë me ato të nxënësit të shkollës të Fandoli janë ngjarje të rënda, sidomos kjo e shkollës që është tepër e rënda dhe që na bën të gjithëve të reflektojmë. Të themi të drejtën, për shembull, këtë ngjarje e vrasjes biznesmenit ishte një ngjarje shumë e sofistikuar, si shtatë dhe... Karamuça.
Karamuço e sofistikuar për shkak të armës që është përdorur, shumë elemente, shumë elemente, domethënë që është policia po jeton, ka marrë gjitha kamerat e sigurisë sepse aty kamerat janë të shumta. Kishte kamera atje të pak. Po verifikojmë. Nuk është klishe në këtë rast çështja e kamerave. Dhe besojmë që ka specialist shumë mirë drejtoria e Tiranës, sidomos tek sektori i vrasjeve që shikojmë, domethënë këto ngjarje mund të çojnë drejt zbardhjes. Shpresojmë edhe do punohet fort pastaj. Për sa i përket krimeve, domethënë ngjarjet do të ndodhin, por policia duhet të jetë më aktive në terren, në zonat më të nxehta që janë të frekuentuar nga element me precedent penal, është faktikisht, por edhe ato që kryen krimin, krijojnë ato, fshehen mekanizmat e tyre, verifikimin, do të thonë për të shpëtuar policisë, për të shpëtuar policisë nuk është krejt e thjeshtë, domethënë që të pra vrasjet që janë gjithmonë vrasjet me paramendim që janë të mirë organizuar etj. Dhe policia e ka të vështirë në momentet e para që të ndalosh domethënë autorët e vrasjes sepse ato i kanë marrë masa vetë autorët që të arrinë të largohen atë. Mirë, jo, bën përshtypje fakti se policinë e shohim shumë aktive, policinë rrugore mbase, po shumë aktive për të na vënë gjoba ne qytetarëve, qoftë edhe një sekond po ta lësh makinën diku, ama makinat e autorëve që kryen të tilla krime ikin drejtim paditur, digjen diku, autorët nuk kapen kurrë. Ashtu mos mund të themi se autorët kemi kapur, kemi arrestuar. Pra siç janë ngjarjet, siç ishte ajo fushkruese dhe shumë ngjarje tjera që janë i pjesë janë dokumentuar dhe janë me autor dhe autorët janë arrestuar, ndaluar apo edhe shpallur në kërkim. Kjo që nuk është e thënë kjo për policia. Jo, kove të fundit është bërë refren që autorët largohen në drejtim të paditur dhe për fat të keq kemi edhe shumë viktima të pafajshme. Në disa raste të fundit. Kjo është një tjetër element që e shton pasigurin në vend. Pra fakti që po vdesin dhe viktima. Pra bandat nuk është se po hajnë vetëm kokat e njëri tjetrit, po për fat keq po marrin dhe jetë pafajshmish në këtë rast, siç ishin dhe dy viktima të zotrin të Basha në Dobraç, në Shkodër. Recepi. Pardon. Këtu jemi tek te Dobraçi. Tek shteti në rënje të lirë. Jo vetëm Dobraçi, e përmenda si rast për shkak se ishte rasti më i fundit ku humbën jetën dhe dy të pafajshëm. Mund ta vazhdoj atë. Po. Atyre të pafajshëm ishin ato dy të tjerat. Cilët? Edhe dy, po, dakor, se s'kishin precedent penal, dakor, edhe viktimat, po. Po absolutisht. Dhe nuk flas për aspektin hetimor, kam qenë personi që e kam ngritur nga të parat që ajo çështje duhet të kalonte spaku dhe ka bërë shumë mirë që kaloi spaku, madje e kam ngritur që në rastin e sulmit të Audit diku këthe nga Bushati, domethënë që në Shkodër duhet le të themi një forcë jashtë Shkodrës, sepse ata nuk e menaxhojnë dot për shkak të rrezikshmërisë lartë që kanë elementet aty. Por të paktën mediatikisht është ngjarje që nuk është trajtuar mirë. Pse? Pse thoni këtë? Sepse është bërë objekti mediave, a ishte i treti apo si ishte i treti dhe kush ishte i treti? Çfarë vlere ka kjo? A ishte i treti dhe kush ishte i treti? Jo, me qënë se ju largua iku dhe syve të policisë në atë rrasë. Policët ishin prezent. Ta diskutem, pak sekonda, jo shumë. Po, me që e përmëndat. Ka më shumë më rëndësi se sa autorët, çfarë është lançuar për autorët? Dini që për autorët? Fare. Jo, edhe për tamë... Problemi ishte, ana ishte zoti Lici, Ibrahim Lici, se ka i zotëria, apo si ishte? Këtë ishën për kytje që ngritën në gazetarët, media, për të... Ngritën të gjithë, dhe vetë amë kuja është vëlloj një jetime dhe... Policia jep informacionin në fillim pas ngjarjes. Më pas, nuk ka detyr të informoj të... Mediatikisht... Si se do meret me jetimin. Ska detyr? Mediatikisht? Jo. As kush, as prokuroria nuk të regon, as policia nuk të regon. Nuk është një kanal, dhe që unë e timin e njovë, edhe më dojë se e njovë shumë shumë. Po fakti që ne umorëm, a ishte Licia, po jo, umorëm sepse, ajo duke unisur nga i fakt, ne ngrinim disa pikpytjet të tjera, që në qofë se ishte Lici, që ne gjdojmë të aje aty, dhe pse aji kështë shpëtuar, dhe pse aji nuk ishte, dhe si ka mundësi që aji ka qëndruar atje me minuta dhe tëra, pa u përfshirë në mbledhjen e provave dhe dëshmive. Po që problemi ka kjo për hetimin? Autorët janë më të rëndësishëm apo... Nuk ka problem për ty, ka problem për opinionen, ma.
Opinion, por kjo të janë pyetje që ngrihen. Unë mendoj se hetimin e njoh mirë. Po nuk e ngriti policia këtë. Dhe unë them që ky është një kanalizim i qëllimshëm për të larguar vëmendjen. Po kush e gjykoi unë, më le ta them si më.